Për shëndetje tonëve, është koha për munis, nuk kom pas shumë kohë me bo edit këtë video, adin ashtu me qitë pamje jashtë, se kjo ku më konë vlog, është 6 saati, une qësash bi veç ku me vesh jaknen, këpucat, qitësat e kjerë të këtu edhe përshkujem për marim e donin, kërë marim e donin atë shokin tem, dora me shku me mara dhe gagen. Une unisa, Këtu kapak mi ndru këto dhoma se e mora jaknin Këto në tërti Pushina Qesh A di se mu ka shku në drita Mu ka shku në drita e koridorit Këtu nuk pushi Nuk pushi e cen Ku e në këpucat Nga duhen edhe këpucat Bidget, të nga përshkojmë kjerë edhe nga duhet me marrë adapterin mos me arru adapterin për kjerë se zdi akum bateri shijem kjerë qëta o ec mranda ec shumë ka bu këtu a do të do me ndalë pak dritën se drejtën, sy po mi ka dalë Të ndali muziken se mundë me ungrë farë kopirajti Që për menon një Hajde për dhejzë këtu Zia se kompas Të dhejzim dritat Qërë se ku vishë takë qyri e kom këtu atë adapterin e Ngushjes Mos për marzitet bateria mos për ndalit Një e kom qëtu Zia punon E që E gjeta mdo E gjeta Që e ko E keme edhe kablin edhe punisim ka dole Tash Në gjirom diqka rrugës edhe shkojmë të na e marim i donin Mirë pëshine edhe qështu mu duf me dal Blicin Se mytke Gjena të shku qëta shina të stacione O të mpusoj Kush është i PS Duhet me dit Edhe O Gja ndali zonin qëtu se më spehojmë Qa t'i kopiraj tash po shkojmë të dugoja e doni E doni është mjeshtër Du me thonë qka do që t'prishet në shpe që ki nevoj Pa marrë parasysh qka është ajo Veq t'ire doni na i t'a ndres njëherë Mo që ajo kur Sa t'je gjall Nuk o më t'prish Po shkojmë Ka dalje që pojena që t'e sliteri tash Nuk me mbaj telefonin qështu që Gaga që ta shunisë më ka thirë Prej Stambolit Se ka pas E ka pas këta Aeroplanin prej Norvegjisë në Stambol Stambol ka nejt Edhe tash Stambol është jënë 2 orë para neve Atje o tash 8 dhe 9 qasht Qështu që Se a i nisët atje në 8 E mbrin këtu në 8 Që kjo është shumë interesant Që e ku me trullaf kur ku me arë Dhe i së ku mi rrashe toni Para me do më nisë në 8 atje e me arë 8 Po shkojmë tash i na ofër dugojës e donit Edhe Pi bojmë sirene dhe delja i Këtu arë dhe janë të e prit E të në bosi A bos Ollove Ku jem Dhe bas ollove A ollove Ja ju A t'kom thonë mil shu flok se veç une duhet me ndaj qel Dhe na mi mbil kismet Po Nisak si Që ku ta ku marrë që e porosit Ta gjeta që Të ne është ti më ngu se Kom zhak baterin E pse? Ama në ta ka që vlau telefonin a? Po Ndiva prej që ta ka që vlau telefonin se tu ishdryp mo Qatë bëha qatë bëhune t'ja Ej, na përshkojmë tash me mbush naftë dhe me shku me marrë gagën të na shijem rrugës ka pak edhe pak folim qëtu me juve kështu e shkel një qikë me marrë me veti A nuk na kishë pengu me marrë me veti babush, a? Na dyja jo vetun Shijem pas pak Po me ndi gruja në qëtë për shpiz Ja, ja, nuk ngutës, ja Pena ofëra aeroportit nuk kena nxiru rrugës se s'ka pas drita heq që tu i gjetëm pak dritën edhe edhe zem una për
ti veç edhe 20 minuta vjen gava. Ty me të bomet pa muje që je të pi cigare në gof. Si ta... këshirë muje këto video. Po me ta ndalë në gjys, në goj. Që Prishtina International Airport Adem Jashari. Ta është dana me shku. Full gerë. A i kik. Ta është kini me po edhe aeroplanin privat të donit. E kom ble që ta është. Sa është ka ble? Për ndryshe unë jam Albebi. E din kush e ti. To në din. Nësë më kam po fotografi. A e din ju kur lujmë na Battlefield, veç kur hinë ky, na fitojmë. Veç kur hinë, pa lujtë ky. Si ti unë e këtat, lojnë e vitu me e kanë. Po. Ta është tu dëna me nëzirë një letër, për parking. Për me pagu. Se këta veç pare marrin këta. Ftoftë e. Aeroport. Po frynë shumë, a. Shumë ka frynë, ba poshë. Ashtë ma flakë të nena. A e kanë ndru gjuën se veç turqisht shrujke. Turki shapi. A be, i nëllësësëm. Edhe 15 minuta vjen në vaga, ta shpelojmë na dika kerin qëto. Qëto dika ku na konvenon. Edhe kjo është vlog i nashta ma i shkurti, dhe i sëta që e kini. Pa jo. Ta fëtona, o edon. Ha? Ani, neve qelave. Oftof. Ta shumë në veç këmë mushtresh që edhe mundën me atëruar o vlonë në kryt. Që shtash? Mare shqip, mare. Mi e qka thilë. Në shqipë të kur. A dhe po i mranda. Qa ka thot? Rimi 1020. Dëtërimi. Unë e kom një story shumë pirë shtu në aeroport. Po valla, të kalëzaj. Që jena të ujit ashtë mranë. O, qëfarë të zeti qëtu, po pushej. Qëfarë të zeti qëtu. Më të thikë, më të thikë. Që veç që na e në orë, po pushe. Mos një me e kanë shtu këto. Dëtërimi. Këtu i ki për munis, atje i ki Arrivals për me ardhë. Qërë ora, një e gjysë këtë në Amerikë. Një e gjysë në Amerikë ditës, ha? Gjashtë e gjysë. Stambol, po ka nëndë e gjysë. Stambol nëndë e gjysë, po një me. Shtatë e gjysë në Berlin. A e veç, gagave që së varë. Që tu këtë derë kanë me ardhë. Në në me në gjiru. Gagave. Për të veqyjmë ku landed, veç pas ka atëru. Po. Që ku bëshur në landed. Landed, 9.25 ka atëru. Tash kanë kontrol pasoshit edhe. Edhe medalj. Si në ullë këtu jenë ato e prit dera atje gagën. Edhe nëse del gaga dhe në mu më shef me këshyr, pa ka po këshyra i onash, ka jena. Mos po mendon se i kena haru me mardhë, që tash vjena e që e dull. Që kosh, që? Që kosh? Mëjtë. A me mërë e bakë. Këm të qyrë. Batë sa mujte? Ha? Sa mujte? Aja parkirat e aeroplanin mirë? Po. Gaga është pilot për juve që se kini di. Bumberin. Qam kipru? E doni për do me të vetë qam kipru? Qa i kipru e doni? E doni kipru ato. Qa? Kompru ato adaptera. Ja, adaptera. Ja. Po dy adaptera i kom, nështë një për nështë një, për nështë një e ndresht. Aaaa, që? Shtumë, shtumë. Ku e ki parkirat e aeroplanin, bërta? Shri e mej.